Tre arsyet pse të gjithë duhet të konsumojnë dy vezë në ditë. Veza është një prej ushqimeve më të shëndetshme dhe gjithashtu e pasur me proteina, por mbi të gjitha, vezët zënë një vend të mirë në pjesën më të madhe të gatimeve duke u bërë një prej ushqimeve më të pazëvendësueshme të kuzhinës. Por sa i rëndësishëm është konsumi i përditshëm i saj? Më shumë se sa mund ta mendoni, edhe për këtë arsye duhet të konsumoni dy vezë në ditë. Për më tepër, hidhini një sy vlerave që kanë vezët në organizëm. Ato janë të mira në uljen e ndjeshme të rrezikut të problemeve të radikaleve të lira, ngadalësojnë procesin e plakjes, ndihmojnë për të rënë shpejt nga pesha, forcojnë flokun dhe rigjenerojnë lëkurën, ulin riskun e sëmundjeve kardiovaskulare, njësoj si qepa i mban sytë tuaj të shëndetshëm dhe të pastër. Në veçanti nga shumë ushqime ndihmon nëna shtatzana që të mos kenë komplikacione edhe në jashtëqitje, forcon kockat dhe dhëmbët dhe mbi të gjitha forcon shëndetin tuaj të trurit.